Bima që lufton ekzemat. Nuk ka familje që të mos ketë në dollapin e guzhinës së vet, qoftë edhe pak nga kjo barishte bimë. Është aromatike dhe shumë e njohur në vendin tonë. Përveç shijes së mrekullueshme që u jep gjellrave, është mjaft e efektshme në trajtimin e ekzemave. Sigurisht që fjala është për rigonin, i cili, falë veprimtarisë antiseptike, lufton inflamacionet dhe dhembjet që shkaktojnë sëmundjet e lëkurës. Rigoni, një tjetër armë e natyrës në dobi të shëndetit tonë. Mund ta përdorni në ushqime të ndryshme, në mish apo në çajra.